Ai trëmbeni e përdorimit të armëve bërthamore nga ana e Moskës? You know, like you say fear, there is no sense for Ukrainians to be afraid of, because nuk ka kuptim për Ukrainën si që të kenë frikë, sepse nuk ka një dalim, një ndryshim për mënyrën se si Rusia do të na vrasë me raketa apo me armë bërthamore. Personalisht mendoj se Putin është një frikacar. And there is no sense to go for this. Dhe nuk ka kuptim që të trëmbemi për këtë. Edhe pse ai nuk do të kontrollojë Ukrainë tërësisht, Ukrainën, ai do të kontrollojë një pjesë të saj. Ndaj, ne po shohim se si presidenti Putin po takohet me njerëzit në një tryezë të gjatë, sepse ka frikë nga viruset apo diçka e tillë. Pra kjo tregon se është frikacak. Dhe ne nuk, ai po bën bluff dhe ne nuk kemi frikë prej tij. E kuptoj.